Hajde, mir. Na sve ne gotik šimpilu. Mi se genial në të konferencë për shtypë, në cilën do të flasim për domosdonë dhe procedurat e regjistrimit të bashkëpëtarëve për sa i përket zgjedhjeve, të rallë zgjedhjeve lokale. Bjedin se si pas një regjistrimi që ka bo Ministria e Diasporës, si pas dënave preliminare, ka ndalë që jenë rreth 400.000 bashkëpëtarë të evidentuar tashmë që jetojnë kryesisht në përvendet të ndryshme të bashkimit të Evropian, e që prejarën e kanë nga Kosova. Ndërsa, si që kemi pa, në zgjedhjet e 11 qershorit, i cili është njëri prej proceseve zgjedhore ku mërgata ka shënuar, do të thësha, interesimin nga se më të madh, krahasuar me proces tjera, me gjitha të kanë arritur të votojnë vetëm 4.000-ish. 4.000 bashkëdhetari kanë dërguar me post fletë votimet e tyre gjatë tyre zgjedhjeve. Duke marrë parasysh që ky regjistrim dhe këto rezultate preliminare Ministrisë së Diasporës nuk janë asëpërse afërmi shifrat e sakta të mërgatës sonë që jetojnë jashtë Kosovës, natyrisht që numri i këtyre bashkëdhetarëve duhet të jetë shumë më i madh, dhe në këtë drejtim edhe më i madh dhe më i rëndësishëm ka qenë dhe mbetet kontributi i tyre edhe politik edhe ekonomik për zhvillimet pozitive në Kosovë në historinë e vonë saj. Prej përfundimit luftës, mërgata pas një ndimi jashtëzakonisht madhe që kështë e për gjatë viteve të 90-ta edhe në rrafshin politik, edhe në rrafshin financiar, edhe në rrafshin përfaqësimit të Kosovës, e vazhdoi rolin e saj ekonomik, ku në Kosovën e pas luftës kushti gatës së kryesor i ekzistimit ekonomik edhe mungesës kolapsit ekonomik kanë qenë pikërisht remitenca që ndërgu nga mërgata, e të cilat zyrtarisht arrin shumën prej 500 deri në 600 milion vit, për çdo vit. Mirë po gjithë dim që jo zyrtarisht kjo shifra shumë e madhe, duke qenë që një pjesë këtyre parave vjen edhe në forma tjera në Kosovë. Dhe krahasuar me këtë, fatkeqësisht dhe as pak për fajin e mërgatës, roli politik i tyre është reduktuar jashtëzakonisht shumë, veçanërisht pas luftës. Për të mos thënë që gatës është dukur fare, dhe tërë kjo gatës është bërë me qëllim nga qeveriset e një pasnjëshme në Republikën e Kosovës pas luftës. Megjithse, formalisht mundësia pjesëmarrjes për votim, pra në procesin zgjedhor, për mërgatën është e garantuar dhe ju njihet, madje është edhe e drejtë e tyre kushtetuese duke qenë edhe qytetar të ose shtetas të Republikës së Kosovës, praktikisht atyre është pamundësuar realizimin i drejtë të tillë dhe pjesëmarrja e tillë në procesin politik të Kosovës. Edhe pse si operacion zgjedhor është realizuar edhe më parë, pjesëmarrja e mërgatës dhe votuesve jashtë vendit ka qenë shumë e ulët. E ullët jo për shkak të mungesës të interesimit të tëre, që thash pëllim, po për pasoj të pengesave dhe vështirësive të shumëta që u janë bërë vazhdimisht në procesin e regjistrimit dhe në tërë procesin që në ta duhet të kalojnë për të arritur të realizojnë këtë të drejtë që u takon. Duke pasur parasysh shtrirjen e mërgatës, për edhe pjesëmarrjen dhe kontributin e tyre në mënyra ndryshme në Kosovë, kjo shifër, natyrisht që nuk e shpreh as për së afërmi, vullnetin e tyre, por as interesimin e tyre për pjesëmarrjen në zgjedhje dhe në jetën politike e shoqërore të Republikës së Kosovës përgjithësi. Pjesëmarrja e tyre ulët është pasojë drejt për drejt e mungesës vullneti politik dhe institucional, dhe për shkak të operacionit të komplikuar të votimit, mungesës së informacioneve adekuate dhe të nevojshme, si dhe afateve të shkurtara për regjistrim dhe votim, dhe mungesës së një strategjie ndërinstitucionale për të përfshirë mërgatën në jetën shoqërore dhe politike të vendit, e veçanërisht në proceset zgjedhore. Gjitha arsyet ekzistojnë që ne të kemi një pjesëmarrje shumë të madhe të mërgatës në zgjedhje. Por ajo po pamundsohet nga një qasje e gabuar e institucioneve të Republikës, e cila fatkeqësisht po vazhdon të aplikohet në mënyrë të njëjtë. Prandaj me vlerësimin më të lartë për kontributin e deritashëm të mërgatës, e veç mas për rolin e tyre të rëndësishëm që mund ta luajnë dhe e kanë luajtur në jetën tonë politike, në zhvillimin e demokracisë dhe arritjen e një shteti siç e meritojmë gjithë së bashku, shfrytëzoj rastin që përmes jush ta ftoj mërgatën që në mënyrë masive të marrin pjesë në zgjedhjet lokale të 22 tetorit, duke shfrytëzuar të gjitha mundësitë për të qenë pjesë e këtyre zgjedhjeve, qoftë duke ardhur personalisht në Kosovë të votojnë apo duke u regjistruar gjatë këtij muaji, për të fituar pastaj të drejtën për të votuar përmes postës dhe të realizojnë këtë të drejtë. Pra vota e mërgatës është votë njëkohësisht që të cilën pushteti deri tashëm nuk e do,
sepse edhe është votë e lirë, edhe është votë e cila asë nuk mund kushtëzohet, asë nuk mund blihet. Pra ndaj ky pushtet i friksohet kësaj vote, sepse vjen nga një pjesë e shqiptarve, nga një pjesë e shtetasve të Kosovës, të cilët gjykimin për zhvillimet politike në vend e kanë të pamvarun, edhe nuk e kanë të kushtëzueshëm nga interesat klienteliste të këtij pushteti në rajonin e Sipërt. Edhe njëri faleminderit, tash për kaloj fjallën Adnan Rustemit, i cili do të flasë për procedurat e regjistrimit dhe votimit për mandatën nga perspektiva institucionale. Faleminderit, kryetar. Përshëndetje gjithëve. Do të mundohem në vazhdim të përmbledh dhe mënyrën ose procesin e regjistrimit të votuesve jashtë vendit dhe procesin e votimit për mërgatën. Si që thamë, pjesëmarrja e mërgatës në zgjedhje është e drejtë e tyre kushtetuese, por edhe nevojshme dhe rëndësishme për vendin tonë. Kjo dëshmua edhe në zgjedhjet e fundit parlamentare të 11 qershorit, sado që vështërsitë dhe pengesat nga më të ndryshmet bën që një numër i vogël i tyre të arritë të regjistrohet, e për fat keq edhe më pak arritën që të votojnë. I rëndësishme së njëjtë padyshim është edhe pjesëmarrja e mërgatës në zgjedhjet lokale të 22 tetorit. Duke qenë se këto zgjedhje janë të rregullta, periudha e regjistrimit është më e gjatë, por edhe ajo e votimit, dhe kjo është një mundësi më e madhe për pjesëmarrjen më të madhe të mërgatës. Aktualisht, shtetasit e Republikës së Kosovës që jetojnë dhe veprojnë jashtë vendit, i kanë vetëm dy mundësi që të votojnë, ose të vinë fizikisht të votojnë në vend votimit të tyre të rregullta në Kosovë, ose të votojnë përmes postës. Për të votuar përmes postës, votuesit fillimisht duhet të regjistrohen në KQZ, duke plotësuar formularin e regjistrimit dhe duke bashkangjitur një dokument që dëshmon shtetësinë e Kosovës ose të drejtën për shtetësi. Periudha për të regjistruar votuesit nga mërgata ka filluar me 16 korrikt dhe përfundon me 23 gosht. Gjatë periudhës së regjistrimit, bashkëdhëtarët mund të pajisen me formular të regjistrimit nga faqja zyrtare e KQZ-s në internet, mund të kërkojnë formular nga ambasadat dhe konsulatat të Republikës së Kosovës në vendet e tyre, por dhe mund të pajisen nga shoqata dhe organizata të ndryshme që shërbejnë si pika shpërndarëse kudo në botë. Ndërsa formularin e plotësuar së bashku me dokumentin që dëshmon shtetësinë, mund ta dërgojnë në KQZ përmes emailit, përmes faksit apo direkt përmes postës. Në funksion të pjesëmarrjes së mërgatës në zgjedhje dhe ofrimit të lehtësisë dhe informacionit të nevojshëm, unë ftoj dhe kërkoj nga institucionet shtetërore, duke filluar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, nga Ministria e Diasporës, por edhe nga ambasadat dhe konsulatat e Republikës që të mobilizojnë dhe të jenë në gatishmëri të plotë për t'i ofruar bashkëdhëtarëve mbështetjen e nevojshme për të marrë pjesë në zgjedhjet e 22 tetorit dhe shmangjen e përsëritjes së vështirësive dhe pengesave që ndodhen gjatë zgjedhjeve parlamentare të 11 qershorit. Duke qenë se periudha e regjistrimit të mërgatës për të votuar për zgjedhjet e 22 tetorit ka rastisur me periudhën kur bashkëdhëtarët përgjithsisht ndodhen në Kosovë për pushime, institucionet përgjegjëse si KQZ-ja, Ministria e Diasporës, komunat, po brenda mundësive dhe shoqata dhe organizatat të ndryshme jo qeveritare, mund dhe duhet të angazhohen që edhe brenda vendit të ofrojnë informacione dhe shërbime dhe lehtësi që përkrahin pjesëmarrjen sa më të madhe të mërgatës për të regjistruar për votuar në zgjedhjet lokale të 22 tetorit. Duke kërkuar edhe njëherë nga gjitha institucionet shtetërore, veçmas nga KQZ-ja dhe Ministria e Diasporës, që të jenë të përgjegjshme dhe në shërbim të votuesve nga mërgata, unë ftoj të gjithë bashkëdhëtarët që të bëjnë pjesë e zgjedhjeve lokale të 22 tetorit, të shfrytëzojnë të drejtën e tyre kushtetuese dhe kështu të japin kontributin e tyre të çmueshëm për demokracinë dhe përmirësimin e jetës në komunat nga të cilat ata vijnë. Ju faleminderit. Po ka ma shumë votues dhe votuesa në mërgatë, apo cila është qëllimi kësaj, sepse partitë tjera nuk të koncentrohen shumë për thirrjen apo për pjesën e mërgatës në mërgatë. Sepse e dim që edhe me votat e kushtë, dhe votuesa fitoj edhe një rëndësi e shtesë. Spari e rëndësishme është që këta shtetas të Kosovës e kanë edhe drejt kushtetuese dhe duke pas drejt kushtetuese, Republika e Kosovës duhet të amundësoj aty në realizimin e kësaj drejtë. Pra është e papranueshme se si ne e përjashtojmë një pjesë të popullatës, e cila për arsye të ndryshme shumë më shumë politike, po edhe ekonomike është detyruar që të lëshojë vendin jo nga dëshira, po nga obligimi që ka ardhur ose nga dhuna, them kështu, që ka qenë edhe gjatë viteve të 90-të, e që ka vazhduar në formën ekonomike edhe pas
luftës. Dhe tash Republika e Kosovës, cila është një republikë që do duhet të kujdeset për gjithë qytetarët, një pjesë të këtyre qytetarëve e përjashton nga drejta që ekzojnë, dhe atë pjesën gati se më vitale të qytetarëve duke pas parasysh ndihmën ekonomike që ata e japin Kosovës. Pra, në nivel parimor, është domosdoshmëri që më gratës të krijohet mundësia që ata të votojnë dhe të marrin pjesë në procesin zgjedhor, po që besa atë kemë përfaqësim në për institucionet e Republikës. Dhe pastaj, shfrytëzimi i kësaj të drejte mbetet në vullnet në tyre. Mirë, po krijimi i kushteve është obligim shtetëror. E dyta është pastaj që natyrisht që vota e mërgatës e ka një rëndësi të veçantë për zhvillimin e demokracisë në vend, sepse siç e thash edhe më herët, është një votë e cila as nuk mund të blihet, as nuk mund të manipulohet e keq përdoret nga kryesisht partit që kanë qeverisur Kosovën deri tash, e të cilat e kanë pas këtë një angazhim jashtëzakonisht transition për partit e tyre elektoral. Dhe në këtë drejtim, konsideroj që është e rëndësishme që shqiptarët që jetojnë jashtë, gjithë shtetësit e Kosovës që jetojnë jashtë, t'jenë pjesë dhe t'marin pjesë në procesin politik të vendit, sepse kështu i kontribuojnë dhe me pjesëmarrjen në procesin politik, ju e dini vetë vendosja nuk mendon vetëm në ditën e zgjedhjeve, po veçanërisht mendon në angazhimin e këtyre qytetarëve tonë, të cilët kanë edhe përgatitje të ndryshme, shumë të dobishme akademike, po kanë edhe përvoja të ndryshme dhe pashtu shumë të dobishme të profesionale, të cilat do t'i shërbenin shtëndërtimin Kosovë dhe zhvillimit Kosovës. Pra, më ndonjë se për shkaktën për dërisuar shkaktën e gjithë e pas të kante e kejtë dimitës, do të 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 është kjo këtë probleme në rëvabe. Ti për i konvenën, për që zërja të që në të mund prapë për gjithë të falë, ti për konvenën që rëvabe të mësë të rëvdaj atë të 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 spari ka mungu vullneti politik dhe kjo munges vullneti politik është shprej në së cilin institucion pastaj, po natyrisht që problemin kryesore ka të qeveria dhe kuvendit. Ju e dini që kur është diskutu amandamentimi i ligjit për zgjedhjet në legislaturën e mosgabohshat 4, gjatë vitit 2011, kërësish kanë qenë këto diskutime, ne kemi insistuar vazhdimisht që të bëjmë ndryshime të domosdoshme, amandamentime të domosdoshme në atë ligj, në mënyrë që të lehtësohet mërgatës pjesëmarrja në procesin zgjedhor spaku, në cilin kemi propozuar që mërgatës të krijohet mundësia që të votojnë në për ndërtesat e ambasadave, konsulatave të Republikës Kosovës në përvendet ku ata jetojnë, dhe në ato vende ku nuk kemi ndërtesat tila, të shfrytëzojmë ambasadat, konsulatat e Republikës Shqipërisë me një marrëveshje mes dy shteteve për përdorimin e këtyre hapësirave. Dhe kjo ka qenë edhe lehtë e bëshme, edhe e domosdoshme, dhe do të krijonte një mundësi shumë më të mirë për mërgatën tonë që të votoj, mirë po këtë kategorikisht e kanë refuzuar subjekte tjera, kryesisht po them këto dy subjekte të PDK dhe LDK atë kohë, dhe pastaj asnjëherë nuk është marrë seriozisht me këtë çështje. Pra ne në alternativën tonë qeverisë, po në angazhimin tonë në kuvend, vazhdimisht kemi insistuar që mërgatës duhet të krijojmë këtë mundësi, sepse nëse për asgjë tjetër e kemi si obligim shtetëror kashitur. Dhe si që përmendi e Adnani, se thashtë edhe unë të dhim, është e drejtë kushtetuese. Dhe e drejta, nuk është e drejtë që i jepet një njeriu nëse nuk i krijohet mekanizmi për mesil të realizon të drejtë. Atër kjo e drejtë mbetë vetëm një e drejtë formale në letër, e cila praktikisht shndrohet në padrejtësi. Dhe në këtë rast, kjo e drejtë që u garantohet formalisht gjithëve për një pjesë qytetarëve të Republikës, një pjesë qytetarëve të Republikës Kosovës, është shndruar në padrejtësi sepse nuk është krijuar mekanizmi që të realizojë këtë të drejtë. Pra nëse ne jemi qytetarë të barabartë të këtij vendi, sikur unë që jetoj në Prishtinë, sikur një shtetas i Kosovës që jeton në Gjermani, atëherë unë gëzoj më shumë drejta se sa i shtetas i Kosovës që jeton në Gjermani. Sepse unë mund të shkoj të votoj në vend votim, i papenguar, ndërkohë që ai nuk e ka këtë mundësi. Ai pengohet me mënyra të ndryshme të sofistikuara institucionale, prej procesit të regjistrimit, e deri te vonesa e dërgimit të këtij votimit, e deri te pastaj vonesa e dërgimit të këtij votimi në këtë. Dhe kjo është edhe drejtë e pamundësuar. Pra, është Republika e Kosovës u pamundson të drejtat kushtetuese qytetarëve të tyre. Në fund militantët e vetëmendosit në kushtimës, a jo të akuzat vetëm ofër zgjedhjeve, a cëla është e vërtet e aksuar nga se të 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 të
që ofër edhe rrazgjere lokale, kamë që të nga të Këto shpifje të Partisë Demokratike të Kosovës flasin për dy gjëra. Njërën anë që Partia Demokratike e Kosovës është në panik, dhe natyrisht që është në panik. Partia Demokratike e Kosovës është subjekti që mës shumëti ka pësuar humbje gjatë ti procesës gjëdorët një mëjë qëshorit, dhe si e til asaj i rezikohet pushteti politik që ka pasur dheri tash, e natyrisht që pushteti politik për Partinë Demokratike të Kosovës, e veçanërisht për klanin pronë të brenda kësaj Partie Demokratike, që drejtohet nga Kadri Veseli, që praktikisht është struktura e shikut me velën politike tash të PDK-s, i rrezikohet jo vetëm pushteti politik, po edhe mundësia e përfitimeve financiare që ata e kanë përdorur deri tash të keqpërdorimit të parave publike, të uzurpimit të pronës publike, të kolonizimit dhe keqpërdorimit të ndërmarrjeve publike kështu me radhë. Ky panik i PDK-s vjen nga kjo. Dhe natyrisht tash PDK-ja në panik e sipër nuk zgjidh mjete përmes cilave i sulmon kundërshtarët e vet, në këtë rast veçanërisht Lëvizjen Vendosje, sepse Lëvizja Vendosje është si vetëm një subjekt politik i cili me ta themeluar qeverinë do t'i jakpus gjithafto mundësi të organizimit, të krimit të organizuar që ka në dorë Shiku dhe të korupcionit që pashtu e kontrolën Shiku dhe Kadri Veseli dhe si t'il i rezikon edhe pasurimin e tyre të më të tjeshëm, po në anën tjetër përmes konfiskimit pasurisë dhe arestimit dërgimit në burg, rezikon edhe lirin e tyre ta quaj kështu në krimin organizuar. Kështu që në këtë drejtim, Partia Demokratike e Kosovës tash është angazhuar në një fushat të shpifjeve ndaj Lëvizjes Vendosje në përgjithësi, duke etiketuar njerëz të veçantë dhe duke veçanërisht duke sulmuar komunën e Prishtinës ose qeverisën e Lëvizjes Vendosje në komunën e Prishtinës përmes shpifjeve, sepse edhe jemi afër zgjedhjeve lokale, po në anën tjetër Partia Demokratike e Kosovës e ka kuptuar që ato aferat e tyre që prej pronta aferës e derit e aferat e ndryshmet korupcionit që të ndalë që eshtë azitash, janë një prej arsyeve kryesore pse Partia Demokratike e Kosovës sët e po i rënohet të themashtu dheu në në tokë në rafshin politik. Pari, është një pasje du të ta kuptoj që ajë nuk është mbret në këtë vend, ajë është një prezident edhe ka një regull jashtëzakonisht qartë të kushtetues si pas cilit përcaktohet se kujtë të kanë mandatin, herën e parë dhe herën e dytë. Dhe asë një kriter shtesë nuk mund të ashtoj, është një pasje, sepse asë nuk e ka këtë drejtë kushtetuese e që besa qëfar do kërkesë shtesë ose kriteri shtesë që ajë është tënë, është pengimi drejt për drejt e një procesit demokratik në Republikën e Kosovës dhe si t'il natyrisht nuk do t'jeti pranushëm asë për ne, asë për qytetarët. Rëtë qytetarët me ndojt që kanë thënë fjallin e tëre me 11 qëshor dhe me 11 qëshor Lëvizja Vendosje ka dalë subjekti me i malë politik dhe nuk mundet asë ashim tha që asë kusht tjetër t'a pengoj Lëvizja Vendosje që t'ja këthejmë edhe shpresën, edhe guzimin, edhe vullnetin, po që është me më rëndësi të ndryshojnë Kosovën për të bërë atës si që duan qytetarët e vendit.